ky urimi Ardi Xhebreas për bashkëshorten e tij na ka emocionuar të gjithëve. Ardi Xhebreas është një nga personazhet e njohura të publikut shqiptar, i cili është çdo javë në ekran në moderimin e programit të famshëm e Diela Shqiptare. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, moderatori dhe kantautori i njohur na ka prekur të gjithve me një dedikim të këndshëm në Instagramin e tij. Sot është ditëlindja e shoqes së Arditit, Anila Xhebrea, dhe artisti ka ditur si ta urojë në mënyrën më prekse dhe të mundshme. Nëpërmjet një postimi në llogarinë e tij në Instagram, Arditi ka publikuar foto me bashkëshorten e tij teksa shfaqen të përqafuar nën krahët e njëri tjetrit. Si mbërshkrim të fotos, ai e ka uruar Anilën duke i thënë se pavarësisht dhuratave që mund të merrte, kjo ditë për Arditin është një dhuratë më vete, pasi ka sjell në jetë dashurinë për të e për fëmijët e tyre të vegjël. Çfarë do dhuratë të bëj sot, nuk do të jetë kurrë më e bekuar sesa dhurata që më ka bërë kjo ditë, duke sjell ty në jetë për mua, Jonin dhe Anën. Happy birthday, ka shkruar ai. Ndërkohë nuk ka munguar në postimin e tij komente pozitive që i urojnë ditëlindjen Anilës nga miqtë dhe kolegë të ndryshëm.